Asnjë gjurmë të vetme konkrete nga paralajmërimi i ndërtimit për objektin e ri të shkollës së një gosht të Idrizovës, të dhënë që para një viti e gjysmë. I pyetur që të jap llogari për këtë, kryetari i Gazibabës Boris Georgievski u shpreh se nxënësit deri në klasën e 3 që ndjekin mësimin në një gosht do të shkojnë me prani fizike. Ndërkaq për ndërtimin e objektit për nxënësit shqiptar arsyetohet duke thënë se dokumentacioni për projektin është ridërguar në Ministrinë e Arsimit dhe Shkencës dhe nga atje prit përgjigje. Ai më tej shton se këtë dokumentacion e ka dorëzuar gjatë muajit maj, ndërsa nuk ka informacion nëse ministri Ari do ta shqyrtoj. Po stop këtë procedurë të se është se në jetë vë ministrës të to. Procedura ende gjendet në Ministrinë e Arsimit dhe Shkencës të ridërguara nga Komuna e Gazibabës për objekt të ri shkollor. Edhe ju e dini se situata ishte komplekse dhe para një viti, ajo ishte krejt ndryshe, nga çka është sot. Fëmijët që ndjekin mësim në Shqip në një gosh, edhe mëtej do të shkojnë në shkollë. Deri në klasën e 3 do të ndjekin mësim me prani fizike, kurse klasat e larta do të shkojnë në mësim online. Por procedura për ndërtimin është në ministri dhe dal nga dal do të zgjidhin problemet për shkollën e re që duhet të jetë në Idrizov për 100 fëmijë. Ministra e Arsimit dhe Shkencës Milla Carovska deklaroi se kanë folur me kryetarin e Gazibabës dhe ish-ministrin e Arsimit dhe Shkencës Arber Ademi për këtë çështje. Mirpo siç shtoi, ka disa çështje që duhet të precizohen. Јас разговарав со градоначалникот уште првата недела затоа што ја добив информацијата. Ун биседова ме кријетарин е Газибабас ќе нга јава е пар, сепса атеру информова. Еве ме министрин пара пракам биседуа гјithashtu. Ка документационе та цила дуе та прецизоен, та кријен еве на нивел локал, еве на нивел штетрор, та сигурохен мјете финансиаре, а јо мун та филој. Пор ашту си ќе ју thash, кад вид фокуси до тојет ќе фамија та фитојн стимул. Për ndryshe vitin e kaluar, Komuna e Gazibabës pasi refuzoi kërkesën për hapjen e paraleleve shqipe nga klasa e 6 deri në të 9 në objektin aktual të shkollës fillore një gosh në lagjen Jurumlerit, mori vendim për ndërtimin e një objekti të ri në Idrizov ku do të mësonin të gjithë nxënësit e fshatit. Në mungesë të mësimit shqip në Jurumleri, 11 nxënësit e klasës së 6 u shpërndan në dy shkolla për mësim, në fshatin Ognjanc dhe në Shkup.